Albin Kurti u gjend përballë një breshërie kritikash në parlament, ku ju kërkua të jepte shpjegime në lidhje me marrëveshjen e Ohrit. Kryeministri u përpoq të shpjegonte se vetë menaxhimi i komunitetit serb në Kosovë, i parashikuar në këtë ujdi, nuk nënkupton vetë administrim. Shigjetat e opozitës lidheshin sidomos me pikën 7 të dokumentit, ku flitet për sigurimin e një niveli të përshtatshëm të vetë menaxhimit për komunitetin serb në Kosovë. Kosova nuk do të rëndohet me kurfar shtresi tjetër të autoritetit ndërmjet komunave dhe qeverisë Kosovës dhe nuk do të ketë kompetenca ekzekutive dhe nuk do të largohet nga kufizimet e vendosura nga gjykata kushtetuese dhe kjo është bërë edhe gjatë procesit të dialogut edhe në deklarimet publike. Kurti theksoi para deputetëve se nuk mund të shmanget marrëveshjeve Kosovë-Serbi që janë arritur nga qeveritë e kaluara. Unë personalisht kam kundërshtuar disa nga marrëveshjet në të kaluarën dhe vazhdoj të punoj për një rezultat më të mirë, shumë më të mirë, sepse Kosova meriton dhe i takon shumë më tepër. Në ujdinë e 18 marsit në Ohër specifikohet se të dy vendet duhet të zbatojnë të gjitha marrëveshjet e vulosura në të shkuarën, e kjo përfshin edhe krijimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe. Kjo marrëveshje, e cila nuk është zbatuar asnjëherë deri më tani, u kundërshtua ashpër nga vet Kurti gjatë kohës kur ai ishte në opozit. Memli Kresniqi, kryetari i Partisë Demokratike të Kosovës, sot një forcë politike opozitare, e fshikulloi për zbrapsje nga qëndrimet e tij, ndërsa deputeti i LDK-s Kujtim Shala e ofendoi rënd duke e quajtur tradhtar, çka bëri që Kurti të linte sallën e kuvendit. Kryeministri i Kosovës e ka pranuar mosnjohjen. Ky është ndryshim i turpshëm. Është dorëzim, është dorëzim me thonë tekst më të mirë s'kemi mujt me marrë në këtë situatë. Situatën para zgjithash e ka kriju ky kryeministër. Ka kohën e replikës,